Ajo tu kqyrë vetën, që shpëto këtë ai numri mrapsht këtë po. Ej, më redoj, më redoj. Ani, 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 më keni gjetë budallë, unë i gëqe. A e din, cila është shpejtësia maksimale e seksit? Ja. 68, se në 69 rrotullosh. Ha? Mentor, kush është presidenti i Amerikës? S'e di mësuse. Mentor, kujdesu ma shumë për mësimet. Mësuse, ti a e din kush është Adelina? Jo, jo mentor, nuk e di. E, mësuse, kujdesu ma shumë për burrin. Aj cori, a pe din? Se sa të s'i kupton. E ka... E ka shti kari piqkë. Pu, bre. Rejt shkon ka një ashtu. P'i nal polici tre veta në motor. Tre veta në motor. Tre veta në motor. A jeni bre normal? Po, zoti me jeni normal. Çfarë trafiku në Prishtinë e keta në këne? Qysh tre veta në motor? Tre? Ky shoferi, kur kthehet, Uk, paska ra Qamili, kotërin kotër. Kthehemi pas një marketingu shumë të shkurt. Vazhdojmë me musafirin.